Unë kam studuar në punë sociale dhe ishte shumë mod në vite 2000. Sot nuk di nëse do ta sugjeroja me shumë këmbgulje për të rinë, por një nga gjërat me vlerë të universitetit, veçrinis ku rafsha mos rafsha, ka qënë fakti që studiova librat kryesor të psikologjisë dhe si që nisë edhe njëri prej tyre, nga afër askush nuk është normal. Kështu, në këtë episod me shumë qef do të flasim për shëndetin mendor, por me një gjë të thjeshtë dhe pyetje që nuk dua ndoshta libra të vështirë, por gjuhë njerëzore. Mua më shkoi mendja tek një psikiatër klinicist si Neli Demi. Psikiatër, psikolog, psikoterapist. Të gjitha nisin me dy rrokshin psiko. Ata nisin me fjalën psikopat dhe çfarë bën dikë të jetë psikopat? Si ta dallojmë? Cilat janë tiparet? Është një fjalë e cila në jargonin e përditshëm ka marrë një konotacion shumë negativ, në fakt, dhe përdoret në mënyrë pejorative për të cilësuar dikë që s'na pëlqen, dikë që sillet ndryshe, dikë që është i paparashikueshëm, ose thjesht dikë që për një arsye ose për një tjetër ne nuk arrim ta kuptojmë. Gjithsesi, unë do të kthehem, le të themi, atij përshkrimit profesional të fjalës, që ka të bëj me individ të cilët, pra, duke qenë psikoterapist me orientim psikoanalitik, do mundohem ta përshkruaj në këtë mënyrë, ka të bëj me individ të cilët, për një arsye ose për një tjetër, kanë të vështirë të jenë kontakt me ndjenjat e tyre të fajit, në rast se i shkaktojnë të tjerëve një dhimbje, apo i shkaktojnë të tjerëve dëm, dhe që kjo i bën ata pasaj që të veprojnë një mënyrë që e përsërit këtë dëm në mënyrë të vazhdueshme dhe shëndrohet në një karakteristik të funksionimit të tyre në të përditshmen duke krijuar probleme. Në variantet më ekstreme, le të themi, të kësaj sjellje janë ato individë të cilët në klasifikimin e quajmë çrregullimi i personalitetit antisocial, dhe që janë kryesisht individë të cilët shpesh përfundojnë në burgje, kryejnë krime nga më ekstremet, vrasje, prodhunime, dëmtojnë të tjerët, sepse nuk janë në gjendje të jenë empatik me çfarë i shkaktojnë të tjerëve. A është e lehtë ta dallosh një bipolar, një psikopat, një narciz, dikë që ka këto çrregullime? Dhe si mund ta dallojmë? Mund të jemi viktima, për shumë, janë kategori të ndryshme. Ti mund të jesh viktime një narcizi, sepse ai të duket i dashur, i ëmbël, të manipulon dhe më pas nuk të njeh. Sigurisht që të mund të dallosh në një mënyrë diagnostike kërkon një përgatitje. Jo, ta dallosh kështu në mënyrë shoqërore, të paktën të kuptosh që ky njeri ka një problem. Sigurisht që a ka disa sjellje tipike që të çojnë tek adresa që ndoshta këtu ka diçka, ka një flamur të kuq, red flag? Sigurisht që ka, patjetër, por në mënyrë që të dallosh këto red flags, pra këto flamurit të kuq, le të themi, është rëndësishme të mund të kesh punuar me veten mjaftueshëm që këto red flags, këto flamujt e kuq ti interpretosh si të tillë, se ndonjëherë njerëzit i konsiderojnë si pjesë, le të themi, normale të marrëdhënies, pjesë ndonjëherë edhe të dashurisë të tepruar që ka një njeri për ty, domethënë, ajsa edhe mund të dëmtojë për shkak të dashurisë. Gjë që në fakt në thelb nuk ka të bëjë me dashurinë. Ka të bëjë me sëmundjen? Ka të bëjë me pikërisht me nevojat e tjetrit për të plotësuar gjithçka që ka nevojë ai, domethënë. Kush e bën këtë? Personaliteti narcistik për shembull, i cili mund të ndahet në dy kategori. Është ai personaliteti narcistik malign, që është totalisht i fokusuar tek vetja dhe nuk nëse flasim me jargon, nuk pyet se çfarë tjetri po ndjen, domethënë po mjafton që të marr nga tjetri atë që do. Dhe sjellja, veprimet, vendimet që ka, që merr, pikërisht furnizohen nga kjo nevojë e narcisistit malign.
Ndërkohë që personalitetin artistik depresiv nga ana tjetër ka një ngjashmëri me Malinin në pikën e fokusimit tek vetja dhe tek imazhi që ka për veten e vet, por në momentin kur realiteti nuk ja vërteton këtë imazh, bie në depresion. Pra nuk është këngulës, le të themi, për të vënë veten e vet në qendër të vëmendjes, po bie në depresion, izolohet dhe kjo sjell një tjetër lloj simptomatike. Këto janë çrregullime që lindin me disa njerëz, janë të prirur apo i fitojnë gjatë rrugës. Dhe pa. E di që ka ilaçe, e di që ka kura, po a janë vërtet të kurueshme dhe a është e rrezikshme të shoqërohesh me karaktere të tilla? Personalitete të tillë. Kjo është një temë shumë e diskutuar në qarqet, ne themi, e shkencëtarëve që merren me psikën, pra me mendjen e njeriu, domethënë, dhe është gjithmonë një debat që akoma nuk është zgjidhur në mënyrë shteruese, debati i nature or nurture, pra i lindur i natyrës, predispozitës genetike apo i një predispozite e cila fitohet gradualisht gjatë jetës së individit që ushqehet, le të themi, nga eksperiencat që ka individi që nga momenti që lind ose që nga momenti që konceptohet, do të thonë sepse që aty fillojnë edhe ndikohet individi fetusi në rast nga eksperiencat e nanës. Në popullsi shpesh përmendet që okay, është grua shtatzën, duhet jetë e qetë, duhet ndihmuar pikërisht për shkak të efekteve të mundshme që jo domosdoshmërisht janë psikologjike në këtë moment, por psikologjia e rënduar e nënës mund të ndikojë në mënyrë pastaj biokimike zhvillimin e fetusit. Unë personalisht i përkas atyre personave që besojnë më shumë në efektin e eksperiencave në krijimin e problemeve emocionale dhe mendore. Dhe për të sqaruar këtë temë, do merja një shembull. Është zbuluar tashmë që ekziston një gen, e kanë izoluar, le të themi, shkencëtarët, që ekziston një gen i cili është mbiquajtur edhe geni luftëtarit. Dhe pse është quhet i tillë? Sepse këto individë të cilët e kanë këtë gen, në një farë mënyrë kanë një predispozitë të shtuar për të mos u afektuar, për të mos u prekur, le të themi, nga frika, si një emocion shumë i rëndësishëm për këdo prej nesh, domethënë. Dhe është vënë re që individë që e kanë këtë gen, në një farë mënyre mund të jenë më të hedhur në situatat të vështira dhe të rrezikshme. Po është vënë re gjithashtu që këto individ mund të ndahen në kategori, në dy kategori përsa i përket mënyrës se si ato qasen dhe mënyrës se si ato futen në shoqëri. Personat tillë mund të jenë nga kriminalet më të tmerrshëm, por mund të jenë edhe policë guximtar, zjarfikës guximtar, ushtar apo individ të cilët kanë kurajën për të hedhur në zjarr, le të themi, për të shpëtuar dikë. Dhe ky dallim sigurisht që nuk mund të shpjegohet me predispozitën genetike. Ky dallim shpjegohet me mënyrën se si është kanalizuar kjo predispozitë genetike që në momenti që individi ka dalë në jetë. Çfarë ambienti, në cilin ambient ka jetuar ky individ? Çfarë vlerash janë ushqyer këtij individi nga ambienti i ngushtë? Dhe kush është ambienti i ngushtë, fillestar, një individi është, janë prindrit kryesisht dhe familja afërt. Fëmijëria thon Neli që është shumë e rëndësishme, dashuria që ke marrë, lojrat që ke bërë, mënyra se si e rritur. Absolutisht. A ka raste ku është thyer kjo tezë apo gjithmonë fëmijëria ta jep një drejtim? Absolutisht, fëmijëria është periudha më e rëndësishme e jetës për të, le të themi, për të marrë atë për cilën ne kemi nevojë më vonë në jetë. Le të themi 15-20 vitet e para
sa më herët një jetë, le themi të ndodhin gjërat të cilat mund të jenë traumatike, të vështira, aq më të thella janë dhe gjurmët që lejnë këto, sepse fëmia sa më herët, sa më pak i zhvilluar në aspektin psikologjik të jetë, aq më të vështirë ka për t'i shpjeguar ato që i ndodhin, dhe duke pasur të vështirë, i merë këto gjëra në një mënyrë... I brendëson në një mënyrë të pashpjegueshme, dhe ato vazhdojnë të jenë të tilla edhe më vonë në jetë, dhe shfaqen pastaj nëpërmjet patologjive të ndryshme. Do rrim këtu, Neli, sepse është një gjë që më bën shumë përshtypje. Atëherë, përse fëmijët e sotëm janë kaq të trishtuar kur i shikon që rriten me aq shumë vëmendje, me aq shumë dashuri, me aq të mira materiale, jo më larg, po sot në mëngjes, teksa po vija këtu, New York Times kishte bërë këtë artikull. Pse fëmijët e sotëm janë të trishtuar? Më duhet ta lexoj këtë artikull. Jo, okay, ishte një ekspert, ishte bërë një studim dhe rrezonin e hidhnin poshtë teknologjinë. Mos fajsoni më teknologjinë se nuk është teknologjia. Jo, sigurisht që nuk e vënë dyshim edhe sigurisht që i botuar në New York Times mund të merret edhe për mirëqenë si një gjë, le të themi, e rëndësishme. Jo, s'ka gjë, po një opinion tuaj për shembull, se ne kemi fakte, ne i shohim fëmijët, unë i shoh adoleshentët, të gjithë i shohim, fëmijët janë në telefon. Asgjë s'u hynë në sy. Mira, do thoja që si të gjithë përgjësimet ka përjashtime. Me gjitha të, është një perceptim relativisht i sakt. Më thënë, mbi një brez fëmijësh që kanë vështërsi për të qenë të lumtur dhe të kënaqur. Dhe kjo kam përshtypjen që është më shumë karakteristik e vendeve të zhvilluara, më shumë se sa e vendeve që janë në zhvillim ose e vendeve të botës së tretë. Dhe kjo mund të jetë lidhur edhe me faktin që gjërat janë më të lehta për ta, për t'i marrë, për t'i përfituar, janë të gatshme aty, prindrit përpiqen që gjithçka të jetë aty për fëmijët e tyre, dhe duke thënë këtë, nuk po predikoj që prindrit mos kujdesen për fëmijët e tyre, por kujdesi jo domosdoshmërisht është që t'ia bëjnë gjërat të gjitha gati. Kujdesi është që të mund të lejojnë fëmijët e tyre të zbulojnë jetën, të zbulojnë të përditshmen, të zbulojnë marrëdhëniet, qoftë duke u përballur edhe me disa vështirësi, dhe të jenë aty në sfond për të ndihmuar ato për të kapërcyer këto vështirësi. Pra, ka dy koncepte në psikoanalizë për sa i përket prindërimit. Perfect mothering dhe good enough mothering. Të do thot mëmësia perfekte dhe mëmësia mjaftueshmërisht e mirë. Ose, po kur themi mëmësia, kam parasysh më shumë prindërimin se sa mëmësim, sepse jo domosdoshmërisht për gjithë fëmijët nëna është prindi kryesor. Dhe këto dy koncepte dallojnë në një mënyrë të rëndësishme nga njëra tjetra. Prindërimi perfekt konsiderohet i tillë kur prindi bën gjithçka për fëmijën dhe është aty për ta shpëtuar nga gjitha vështirësitë që jeta sjell. Dhe sigurisht që jeta e një fëmije dhe vështirësitë që sjell janë relative, në çdo moshë ka vështirësitë veta. Duke i vendosur në një kupol të qelq dhe të artë, le të themi, ku gjithçka është e pranishme, ku gjithçka është aty e menjëhershme, nuk mund të rrëzohen, nuk mund të luajnë, sepse mund të infektohen, nuk mund të dalin jashtë, se mund të ftohen, nuk mund të shoqërohen me këtë apo atë, sepse mund të mësojnë gjëra të gabuara. Dhe kjo, pavarësisht se në pamje të parë mund të krijojë një siguri më të madhe për fëmijën, në fakt i paralizon gjenjat edhe gjenin luftarak. Ose i pengon të rriten në një mënyrë të shëndetshme. Dhe kjo pastaj në një moshë më të rritur fillon e shfaqet me pranin e ankthit apo të simptomave të depresionit, pasi fëmija ndihet i pafuqishëm për të përballur me realitetin e një të rrituri, që është shumë i ndryshëm nga realiteti i një fëmije, dhe ngelen, si thua, peng... I një familje të përkëdhejnë. Ngelem peng i kësaj mbrojtje perfekte, le të themi. Dhe shëndrojnë në qënje që nuk janë të gatshme për të
për të luftuar në të përditshmen e jetës reale. Ndërkohë që ai prindërimi mjaftueshmërisht i mirë është një koncept që ka të bëjë me të lejuarit një hapësire të mjaftueshme që fëmia të eksplorojë. Të eksplorojë të mirën, të eksplorojë të rrezikshmen, të eksplorojë edhe të keqen, me praninë e prindit në sfond i cili kujdeset që fëmia kurrëzohet, ta ngushëllojë, ta mjekojë, në thojza, do të thënë, jo domosdoshmërisht në mënyrë, le të themi, fizike. Jo, metafore, kuptova. Të flasi, të ndihmoj, të sqaroj çfarë është kjo eksperiencë, çfarë është kjo, çfarë është e gabuar, çfarë është e mirë, dhe pse është e gabuar dhe pse është e mirë. Dhe kjo sigurisht që nxit atë ose ndihmon në ndërtimin e asaj që ne quajmë inteligjencë emocionale dhe inteligjencë shoqërore. Ka disa, le të themi, koncepte të inteligjencës, nuk mjafton vetëm inteligjenca kognitive apo matematikore, ajo IQ-ja. Emocionale sot është bërë gjithnjë e më rëndësishme. Edhe për të fituar një vend pune. Unë mendoj që inteligjenca emocionale dhe inteligjenca shoqërore janë dy aspektet e inteligjencës, të cilët janë më të rëndësishmet për suksesin në jetën e individit. Dhe kur them suksesin, nuk kam fjalën këtu për famën që mund të fitojë një individ, kam fjalën për suksesin personal dhe ndjesitë e arritshmërisë, le të themi, që një individ mund të ketë. Neli, e di që nuk të pëlqejnë këshillat, por janë të mira tashmë në online edhe në botën, ne aty lundrojmë të gjithë. Çfarë këshille do t'ju jepje shumë shkurt prindërve helikopter, prindërve që ju ajapin në tabaka për floririt e gjitha fëmijëve? Shumë mirë, disa gjëra kemi nevojë dhe s'kemi pse të na mungojnë, po çfarë do ju këshilloje? Çfarë të bëjmë më pak? Është rëndësishme që fëmijët të rriten me hapësirën e nevojshme për të eksploruar ambientin e tyre të përditshëm, për të eksperimentuar, për të gabuar, për të dështuar dhe jo t'i lënë fëmijët të tyre, le të themi, peshën e këtyre dështimeve dhe gabimeve, por të flasin me to në lidhje me ato që ndodhë dhe me ato që i shkakton dhimbje. Dhimbja është një nga motivet kryesore të rritjes, është një nga motivet shumë të rëndësishme të rritjes. Kënaqësia është gjithashtu, po kënaqësia në mënyrë të vazhdueshme e bën individin pasaj që t'i shmanget dhimbjes në jetë, që është jo reale. Është e pamundur që jeta të jetë pa dhimbje. Sa më pëlqeu kjo, sepse ne e kemi shpallur armik dhimbjen, e kemi frik dhimbjen shumë. Mira, pa dhimbjen, ne nuk do jetonim dot. Sepse në rast se ndodh një infekcion diku në organizëm, dhe ne nuk do kishim dhimbjen për të na lajmëruar që po ndodh diçka problematike aty. Është një mesazhere. Ne nuk do ta kuptonim këtë gjë dhe gjërat do avanconin aq keq sa që do ishte tepër vonë pastaj për të shpëtuar veten. Dhe kjo është e vlefshme edhe për dhimbjen emocionale dhe mendore. Neli, janë disa njerëz që kur i shohim gjithmonë janë gëzuar. Na ndodh gjithve të takojmë të kemi ndonjë personazh që është gjithmonë i qeshur, i gëzuar dhe themi mërzitë ndonjëherë ky. Sikundër ka disa të tjerë që janë gjithmonë të mërzitur, të vrenjtur. Të dy kanë probleme apo tek e fundit më mirë është thjesht i qeshur edhe. Po, e para do thoya që ky është një perceptim jashtëm. Dhe ne nuk e dim se çfarë ndodh me të vërtetë në jetën e këtyre personave, mbas asaj që ne shohim, ose mbas asaj që ato na tregojnë në një farë mënyre. E dyta, do thoya që ka njerëz që për një arsye për një tjetër kanë zhvilluar, le të themi, disa tipare të personalitetit të tyre të cilët eksternalizohen në këtë mënyrë, jashtësohen, si thua, paraqiten në këtë mënyrë. Ka njerëz të cilët janë vazhdimisht energjik, më thënë, që sigurisht mund të jetë një pjesë, le të themi, genetike aty e pranishme, mirë po kjo energji, jo domosdoshmërisht shkakton lumturi, sjell lumturi më vonë, mund të jetë dhe agresivitet, mund të shndrohet edhe në agresivitet, mund të shndrohet edhe në problematike për individin, mund të shndrohet në, le të themi, në impulsivitet.
këto njerëz që ti thua që janë vazhdimisht të lumtur, nga ana tjetër mund ta kenë edhe të nevojshme dhënien e këtij mesazhi tek të tjerët. A mund të ketë Neli njerëz që janë të prirur të jenë të lumtur, kanë një atë si quhet neurotransmetore si lumturisë, serotonina? Serotonina, po. A ka dikush, a mund të ndodhë që dikush e ka serotoninën në një në nivele shumë të larta dhe është fat, është ashtu e ka për shembull. Po, e thash pra që mund të ketë një predispozitë genetike të tillë, domethënë, po niveli i lartë serotoninës jo domosdoshmërisht sjell lumturi. Niveli i lartë serotoninës mund sjell dhe eufori apo mani. E kuptoj. Që shkakton probleme qoftë për individin, qoftë edhe për të tjerët. Pra është ai momenti apo poli maniakal i bipolaritetit. Ne më shohim njerëz të cilët janë të egzaltuar në maksimum, dhe që jo do më zëshmërishë e këndshme kjo gjë. Jo, ma përgjithsisht ma ne nuk duke të këndshme, për të më bërgjiz ndo njerë, këj impuls i këshu. Po, ne po flasim për një nivel, dhe temi për një nivel jo shqetsuës dhe normal të kësaj lumturie. Që nisa të them që mund tjetë edhe si një nevoj për t'ju shmangur dhimbjes. Sigurisht që është nuk është e lehtë, ndoshta, për këto persona cilët e përdorin këtë maskën e lumturisë, është harxhon shumë energji, në që ti jesh vazhdimisht i tillë përpara të tjerëve. Po ata që vetëm ankohen dhe vetëm janë të mërzitur. Po, quhen ciklotimik ose distimik. Distimia është një gjendje e vazhdueshme, le të themi, një humori të rënë, jo domosdoshmërisht thellësisht depresiv, por është një gjendje vazhdueshme e humorit të rënë. Ndërkohë që ciklotimia është një alternim midis humorit të rënë dhe një humori disi euforik pa kaluar në nivelin e manisë. Por duke ju referuar më konkretisht atyre personave që janë vazhdimisht, le të themi, me një humor subdepresiv, do thoja, sigurisht që ka një sfond problematik i cili duhet eksploruar, duhet parë se në që mënyrë është krijuar kjo gjë, duke përfshirë edhe pjesën biologjike. Neli, ne flasim shumë në kohët e sotme për ankthin, për depresionin, shije që ka shumë raste, adoleshentët në përgjithësi kanë ataket panikut, kanë shumë çrregullime të ankthit. Pak është folur për ankthin, madje unë them me humor ndonjëherë që ne vetë nuk na trajtoi askush si adoleshent, ishim gjithmonë të rritur, ishim fëmijë dhe nga fëmijë u bëm të rritur. Ndërsa tani ka kaq shumë ankth. Realisht nuk e kujtoj të kem patur ankth në adoleshencë. Nuk mendoj që kanë ankth vetëm fëmijët dhe adoleshentët tani, kanë edhe të rriturit. Po, tani po, po atëherë sikur se një. Ato që i përkasin brezave tonë, më thënë, dhe ndoshta ne po paguajmë atë çmimin e asaj periudhe ku ne nuk kemi pasur ankth apo depresion, të cilën përfundim të cilin unda vjen në dyshim pasi nuk kishte mjaftueshëm informacion. Se kemi ditur ndoshta. Fitej mjaftueshëm për këtë gjëra. Ankthi dhe depresioni mund të konsideroheshin fenomene mikroborgjeze. Nga ana tjetër shërbime nuk ishin të mjaftueshme. Pastaj ka dhe një gjë tjetër që do thojën që mund të ke ndikuar në këtë shtimin e perceptuar ndoshta. Ka një faktor shumë të rëndësishëm politiko-social që ndikon të këtë gjë. Që ka të bëjmë me prezencën apo jo të lirisë. Kur jeta jonë është e strukturuar nga të tjerët dhe ne na thuhet çfarë duhet bëjmë dhe çfarë s'duhet bëjmë dhe gjithë kohës, sigurisht që ka pak vend për ankth. Ndoshta pak më shumë vend për depresion, po ka pak vend për ankth, sepse nuk na duhet të marrim vendime. Nuk ka hapësirë për dyzime, nuk ka hapësirë për dyshime nëse duhet shkojnë në këtë drejtim apo në atë drejtim. Dhe jeta jonë gjatë komunizmit si fëmijë, po edhe prindërve tanë si të rritur, ka qenë e qartë në termat të drejtimit ku duhet shkonte. Me përjashtim, le të themi, të
paqartësisë për sa i përket çfarë ndodhen nëse na shpëton në një fjalë. Dhe po të pyesësh kolegët e mi më të vjetër që kanë punuar në spitalet psikiatrike në atë kohë, ato do konfirmonin faktin që shumë individ vinin me një simptomatik të ashtu quajtur histerike, ku kishte paralizim të pjesëm të trupit, verbim, pamundësi për të folur, që nuk kishin të bënin me çrregullime organike, po kishin të bënin me një pamundësi për të përjetuar dhe për të pranuar atë që na atyre individëve ndodhte në jetën e tyre të përditshme. Pra, edhe psikopatologjia ndikohet nga momenti social i një shoqërie, momenti politik dhe social i një shoqërie, nga stadi i zhvillimit të një shoqërie. Në këtë moment që ne jetojmë, e kam thënë dhe në disa intervista të tjera, mendoj që jemi në shoqërinë në adoleshencë, le të themi. Dhe adoleshenca karakterizohet nga një lloj kaosi, le të themi, është një tranzicion midis të qenurit të fëmijë dhe totalisht i varur, dhe të qenurit të rritur dhe të marrit të përgjegjësive për çdo gjë që ne bëjmë vetë. Dhe po t'i kthehemi pyetjes tuaj, unë mendoj që liria është e vështirë për të menaxhuar, ka nevojë për shumë punë brenda vetes në mënyrë që ne të jemi të lirë dhe të njemi mirë që jemi të lirë. Sepse liria nuk është vetëm përfitim, ka shumë përgjegjësi në të. Në mënyrë që ta menaxhosh lirinë në mënyrën e duhur, personi duhet të jetë mjaftueshëm i përgjegjshëm për vendimet që merr, për hapat që bën dhe për pasojat e këtyre hapave. Është diçka që gjithmonë më ngacmon edhe besoj të gjithë e dëgjojmë, e të gjithë e lexojmë. Gjithçka nis nga vetja, më sot të duash veten, nuk mund të jesh i lumtur me dikë pa qenë lumtur me veten tënde, your inner self, vetja jote e brendshme. Duket shumë e bukur kur e dëgjon. Edhe njeriu ndoshta mendon dhe se e do veten, po papritur në fakt e gjejmë duke u munduar për të tjerët. Stimulin i marrim prej tyre, po edhe lumturinë e kërkojmë tek të tjerët. Pak jemi në gjendje ta gjejmë atë lumturinë tek vetja jonë. Edhe mua për shembull më duket e vështirë. Ka një formulë, ka një mënyrë, një rutinë për ta ndjekur dhe për ta dashur veten? Një këshill? Si bëhet përveç se duaje veten? Këshill nuk ka, madje kjo këshilla duaje veten. Është shumë e bukur. Mund të tingëlloj si profesore, është e bukur, po mund të tingëlloj si profesore. Okej, unë jam një anshëm në këtë që po them tani, sepse jam psikoterapist, psikoanalitik dhe shoh si mënyrën për të arritur pikërisht këtë marrëdhënie pozitive, apo marrëdhënie të shëndetshme me veten. Fjala pozitive është një çik e shumë përdorur apo e keq përdorur në disa raste. Pra një marrëdhënie shëndetshme me veten, dhe që të ndodhë kjo gjë, sigurisht individ të ndryshëm kanë eksperiencat të tyre të ndryshme dhe domosdoshmërisht jo të njëjtën nevojë për të punuar me veten e tyre, po kam përshtypjen që vjen një moment në jetë që individi ka nevojë të punojë me veten. Dhe të punosh me veten, ndonjëherë është e vështirë të punosh vetë me veten. Ndoshta ke nevojë të reflektohesh në një pasqyrë tjetër më objektive ose më të papërfshirë emocionalisht me ty. Të shkosh te psikologu, psikiatri, psikoterapisti. Edhe psikologu, po, patjetër, dhe jo domosdoshmërisht duhet të jetë pranishëm ankthi apo depresioni apo simptomat që sjellin një disfunksion të rëndësishëm, që krijon një diagnozë. Ndoshta mjafton thjesht ndjesia që okay, ka diçka që nuk shkon, kur jam vetëm nuk ndihem mirë, ka nevojë që të jem vazhdimisht në kontakt me të tjerët, kam nevojë për një substancë, kam nevojë të jem në qendër vëmendjes. Pra, kjo paratia kur ne jemi me veten mund të jetë një tregues i rëndësishëm që duhet punuar. Duhet kuptuar pse unë ndihem jo rehat me veten. Dhe nuk e kam fjalën këtu që ne të jemi vazhdimisht
vetë mjaftushëm gjatë gjithë kohës, për ndryshe drejtonin si... Do ishte pak anomali. Si eremitën. Ne jetojmë me njerëzit, kemi nevojë për ta. Ne jemi qendje sociale. Por një jetë e balancuar midis punës, jetës me veten dhe jetës sociale është zgjidhja perfekte, zgjidhja më e mirë. Ta më njënë në fjallën perfekte. Si e ke raporte me veten me qëra fjallë? Do thoja që pas kaq viteve punë, po edhe në pas shumë viteve psikoterapi individuale për veten time, kam mundur të gjej një balans, do thoja të shëndetshme, do thoja relativisht pozitive, dhe që më ndihmon të jem i qetë, dhe mendoj që kjo është, ky mund të jetë qëllimi, ose ky duhet të jetë qëllimi, të qenurit i qetë. Lumturia është një gjendje, le të themi, që ndoshta nuk shtrihet... Fluturake e përkoshme, ndoshta. Në qofë se bëhet fjalë për ato fluturat në barkë, sigurisht që po. Po, qetësia dhe lumturia ndonjëherë mund të jenë edhe sinonimet njëra tjetrës, dhe mund të përdoren si sinonimet njëra tjetrës. Besoj që në këtë stat i jetës pak a shumë jam në një gjendje të tillë. Jeni njëri që fleni mirë për shumë natën? Po, sigurisht që ka dhe net pa gjumë në varësi të situatave. Çfarë bën kur nuk të zë gjumi? Pi një qetësus apo sheh një film apo lexon një libër? Do një film, qetësus shumë rrallë kur kjo parahati është produkt i një situate goxha të vështirë, domethënë, po që ndodh shumë rrallë. Dhe un kam nevojë që të nesërmen patjetër të funksionoj. Në rast se nuk kam këtë presionin e këtij funksionit për të nesërmen, sigurisht edhe një natë pa gjumë do ishte fundi botës. A ke një të mecen që ja një vetes në personalitet, pra një huq më mirë? Ves? Huq më base. Pa tjetër që po. Cigare? Okej, se shumë. Mendoj që... Jo, në personalitet e kisha fjallën. A, në personalitet. Se dikollaj të rëfesh të psikoterapisti. Po, ti nuk je psikoterapisti. Po, s'ka ju jam intervistusa. Do t'ishte shumë kollaj të kisha psikoterapistin tim për para. Qoftë edhe në një intervist publike. Oh, interesante. Po, sigurisht që ndo njëherë mund t'jem ose mund të dukem me i qetë se sa që duhet. Në temi në situata ku mund të kërkoj një asertivitet më i madhë, në temi, për ta adresuar situatën. Unë mund të kem reformatuar në mëndin timi që kjo është një gjej mirë, po shpesherë nuk të ndodhë kështu. Shpesherë disa situata dhe disa njërës ka nevoj që të përbalin në mënyrë më të fortë, në temi, me... fakti që unë mendoj ndryshe në lidhje me një gjë. Mendoj që kjo është një gjë që ndoshta s'kam punuar mjaftueshëm. Si dihet, koha është përpara.